Ullja e qmimit e grumullimit të qumshit nga pikat e grumullimit ka bërë që blektorët e zonës së semanit të mendojnë mirë nëse do të mbajnë dhe do të mbarështojnë gjedhe dhe të imtat apo jo. Pasi edhe qeveria nga na tjetër nuk është në mbështetjen e tyre. Në zonën e sema ushtrojnë aktivitetin e tyre shtatë me të imta dhe stala me lopë të cilat prodhën qumësh dhe u ashesin pikave të grumbullimit të firmave të njohura që ushtrojnë aktivitetin e tyre përpunues në zonën e mëseqesë. Robert Selimi është njëri prej tyre i cilin na tregon vështirësitë që po has në këtë kohë me çmimin e qumshit. Me humbi, me humbi diete se i thon 6500 lek një një deng jon që do e blesh ose do e prodhosh. Kostot janë të rënda. Ministria na mblodhi, bëm mbledhje, u tha që do rregullohen gjërat, po erdhi puna që atje ku dëshën ata e morën qumshin se sëse se pa televizia. Roberti ka 400 krerë dele e 20 krerë lopë, por për të siguruar bazën u shqimore, a i ka shumë vështirësi. Fermeri pohon se nëse situata avion kështu si qështë, a i do të shkuj drejtë falimentit. Ne në qmimin kemi pasu me 1600 vjetë të deles, të lopës me 750, tani me 700 flitet i lopës, edhe 1200 të deles. Si vjetë, Në në mojnë mojtë ata e hullin qmimi. Po, po hullin qmimi do fillojnë do i shesim, si që i blem na 2 milion, do i apim na, na 1 milion lopt. Edhe dele, do shqit që do e punojnë për... Duke ju referuar informacioneve të mara nga blektorët e fjerit, mësohet se në këto 3 vitet e fundit, numri i gjedhve dhe të imtave në zonën e Bishanit, Levanit, Semanit, Suk 1, Suk 2, Arapaj dhe Strum, ka nullur në djeshëm krejrët e gjedhve duke i shqitur ato si shkak i mos mare së subvencioneve, rritjes së të shmimit të naftës që ndikon direkt në rritjen e kosu së shpenzimeve për mbajtjen e tyra.